Zhvillimet më të rëndësishme të kohëve të fundit, unë do t'i diskutoj sot në tryez, në hapsirën e tëftuarit të mbrëmjes, me Ilir Aliaj, në shdrejtues i qëndrës për zhvillimin e institucioneve, pedagogi gjeopolitikës dhe integrimit e Europian, dhe është me mua sot në studio. Mirë mbrëma, zoti Aliaj. Mirë mbrëma, mirë se u gjeta, faleminderit. Ajo çfarë po diskutohet dhe që është shumë me rëndësi ditët e fundit, edhe që ka qenë lajmi kryesor edhe sot, është fakti që edhe Shqipëria, edhe Maqedonia e Veriut, po në përgjithësi ne interesohemi për Shqipërinë dhe atë e vendosim si prioritare në pyetjet tona, nuk kanë një datë nga Bashkimi Europian për tryezën ndërqeveritare për hapjen e negociatave. Ka nga ata njerëz që mendojnë që këto janë pretekste duke lidhur Shqipërinë me Maqedoninë e Veriut. Madje zoti Mustafa i dje kur e kemi biseduar në këtë tryezë më ka thënë mua më duken totalisht pretekste për të fituar kohë sepse Bashkimi Europian ende nuk është gati për të vijuar më tej negociatat me këto dy vende. Ju si mendoni? Çfarë po ndodh me ne? Unë besoj që do ishte shumë naivitet po të themi që këto janë pretekste nga Bashkimi Europian. Në përgjithësi, Bashkimi Europian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë strategji afatgjate dhe kanë investuar në këtë rajon, duke përfshirë edhe Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut, apo dhe vendet e tjera të rajonit, që nga fillimi i rënjes së komunizmit dhe deri tani. Prandaj, unë nuk besoj që është një pretekst. Çështja e mos ofrimit të një date për tavolinën e parë ndërqeveritare mes Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut me Bashkimin Evropian, unë besoj që ka të bëj me ndollit që do ndollin në muajt në vijim. Jo më larkë se sot, komisioneri për zgjerimin Vahërli tha që në 6 muajorin e dytë Shqipërisë dhe Maqedonisë është e sigur që do i caktohet data. Pse çfarë do ndodhi në 6 muajorin e dytë? Që nuk ka ndodhur tani. Pritet që të ketë zhvillime shumë interesante, sidomos në Shqipëri, sepse Maqedonia nofta i ka pak më të lehta situatat, dhe do ishte naive si kur të mendonim ne që Sofia zyrtare, pra Bulgaria, do kundërshtonte strategjin afatgjatë të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. E përmend të të fundit, sepse vizita e fundit e presidentit Biden në Bruksel, pra me takimet që pati në Bruksel me liderët e Bashkimit Evropian, i vendosen që të dy partnerët së bashku në një shinë. Në qoftë se deri në janarin e këtij viti, ne nuk i shikonim bashkë në një shinë Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian, ne sot i kemi bashkë ato për të gjitha problematikat në Europë dhe më tej. Megjithatë, në qoftë se i referohemi gjithmonë procesit integrimit të Ballkanit Perëndimor, të Shqipërisë dhe të Maqedonisë së Veriut, si janë sa i përket vullnetit për ecjen përpara të këtyre negociatave, Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Kush është më vullnet mirë, po themi, në këtë drejtim? A është një nxitje që po vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me ndryshimet e politikave aty edhe për Bashkimin Evropian? Unë nuk i shoh të ndarë dhe du të rikthehem tek ajo pjesa e pyetjes që ju më bët në fillim, për çështjen që ato nuk janë gati për negociata me ne. Shqipëria është më pak se 3 milion banor, Maqedonia është më pak se 2 milion banor. Në vitin 2004, Bashkimi Evropian integroi vende si Polonia me 40 e sa milion banor. Në vitin 2007, përsëri Bashkimi Evropian integroi Rumaninë me 25 milion banor. Prandaj, vende si Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut nuk kanë problem për Bashkimin Evropian për çështjet e integrimit. Janë çështje të tjera të cilat ne duhet i shohim më thellë tek vetvetja jonë, jo tek ato. Është shumë e lehtë ti thuash atyre ju nuk jeni gati. Mirë po, a jemi gati ne? Kjo është pyetja. Shiko, a jemi gati ne? Është një pyetje që sigurisht nëse do të kishim mundësi ta shikonim nga të gjitha anët, nëse i referohemi detyrave të shtëpisë apo reformave që kanë qenë kushte kryesore dhe themelore për të mbritur deri tek tryeza ndërqeveritare, pretendohet edhe nga Bashkimi Evropian është konfirmuar që të paktën nga ana e Shqipërisë deri tani janë përmbushur në pjesën më të madhe të tyre. Edhe ishte premtuar një datë. Pastaj papritur u desh vetoja e Bullgarisë edhe stadi i Maqedonisë së Veriut që edhe ne të pezulloheshim për shkak të kësaj date. Shiko, duhet kemi parasysh diçka. A jemi gati ne sipas jush? Dy ditë më përpara, Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës dha një raport
përfundimtar për zgjedhjet e 25. E vërtet. Raporti ishte pothuajse fjalë për fjalë siç ishte raporti paraprak i OSBE-Odirit. Dhe aty ka disa gjëra shumë të rëndësishme. Dy ishin më thelbësoret. E para, përdorimi i administratës në zgjedhjet publike. Po, dhe të dhënat personale. Përdorimi të dhënave personale të zgjedhësve. Ka një ligj në Bashkimin Europian, i cili është Golden Rule for Data Protection, pra që do të thotë rregull i artë për mbrojtjen e datave të dhënave personale. Dhe ky ligj, për ato që e shkelin këtë ligj, dënohen nga 10 deri 20 milion euro. Në Shqipëri ne nuk kemi parë asnjë reagim, as nga gjyqësori, as nga policia, as nga Ministria e Financave. Duhet jemi të qartë për disa gjëra. Të dhënat personale tonat kanë të bëjnë direkt me krimin financiar. Mendojnë që ky raport që ka bërë Asambleja e Këshillit të Europës për zgjedhjet është ai që po na penalizon sot këtë fakt që jemi? Është pjesë. Është pjesë. Është nuk është çfarë rëndësie zë. Unë them që po të shikojmë pak kriteret, kemi kriteret e Kopenhagenit. Kriteri i parë i Kopenhagenit është zgjedhjet lira dhe të ndershme, pra bie pjesa e administratës publike që ka marrë pjesë, dhe mbrojtja e drejtave të njeriut, që kemi dhënat personale. Përfshin aty të dhënat personale. Pra, besoj se këto dyja mjaftojnë, apo jo? Por, duhet të thelloj pak analizën, në që ose ju më lejoni. Pa tjetër. Sepse, në vështrimin tim, kemi 30 vjetë që politika në Shqipëri, pra jo këto 8 vitet e fundit, po 30 vjetë, politika në Shqipëri nuk e ka dashur integrimin europian. E njëta histori besoj që është edhe për në Maqedoninë e Veriut, e pavarësisht se ato kanë pas edhe problematika tjera. Nuk e ka dashur, dhe këto nuk janë probleme që kalohen lehtësisht, si nga Bruxelli, por si dhe nga Washingtoni. Mirë, me gjitha të ne kemi marë, po themi, koston e të mos dashurit klasës politike në përgjithësi dhe të mos bashkëpunuarit në gjithë këto vite që në kemi ngelur mbrapa. E një farë mënyre... Ne si qytetarë të thjesht. Ne si qytetarë të thjesht dhe në një farë mënyre edhe vëndet tona e kanë paguar koston e mos bashkëpunimit me zgjatjen e kohës. Tani kemi mbritur në këtë stadë. Me gjithë vështirësit edhe mos bashkëpunimin. Ashtu, dy hapa para, tre mbrapa, kemi mbritur në këtë stadë. Pra, kostoja është e vërtet që është paguar nga ne, por a duhet paguajnë kosto këto që kanë qenë penges e dëshirës malet shqiptarve për të integruar në bashkimin e rëtë? Në që mënyrë mendoni ju që duhet a paguajnë kosto? Po, jo më sot, jo më larkë... Me mos integrimin, me mos hapin... Jo më larkë se sot, ambasadorja amerikane... Kishte një deklarat shumë të rëndësishme përsa i përket vazhdimit të reformës në drejtësi. Mos u shtirni, ka. Mos u shtirni. E kuptoni se çfarë do të thotë kur një ambasadore, pra që kur flasin për ambasador, flasin për diplomaci, dhe gjuha atyre nuk mund tjetë e tillë, normalisht nuk është e tillë. Po nuk e ka për klasën politike, e ka për institucionet e drejtësis, për ata që i drejtojnë institucionet që po merren me reformën. Apo mund të jetë edhe për klasën politike? Unë nuk e di, nuk e besoj që është për disa institucione të cilat s'po sot kanë filluar të veprojnë. Vendimi gjykatës kushtetuese, ju e kishit në titra, që gjykata kushtetuese doli kundra qeverisë. E rrëzoi kërkesën për pezullimin e gjykimit për çështjen e lishmërisë së zgjedhjeve vendore. Pra më në fund kemi një vendim gjyqësori që shkon kundra qeverisë. Deri tani kanë qenë shumë të rradha ose mos them as pak. Kjo është pozitive. Nëse do t'i referohemi reformës në drejtësi dhe edhe njëherë tjetër gjykata kushtetuese në një farë mënyrë ka mbajtur një qendrim të balancuar, po themi, për çështjen e për plasjes midis kryeministrit edhe presidentit për dekretimin e ministrave. Kjo është ajo çfarë duan aleatët tanë, partneri strategjik Shtetet të Bashkuara dhe Bashkimi Europian. Prandaj, thënë, deklarata e sotme e ambasadores amerikane, unë nuk besoj se ishte kundra këtyre institucioneve, por ishte për eliten politike shqiptare. Rama dhe Zaev janë takuar në Shkup dhe i kanë kritikuar liderët e Bashkimit Europian për mos marjen e vendimit për një date për tryezën e ndërshje veritare. Madje kanë bërë vlerësime paraprake për njëri tjetrin. Si të dukë ky qëndrim? Është thjesht... Kanë lavdruar veten? Jo, dhe kanë thënë, dhe me thënë fajnë e kanë këta.
Opinioni është I lirë, si në Shqipëri, si në Maqedoninë e Veriut, sepse që të dyja bashkë jemi pjesë e Këshillit e Europës. Çështja është realiteti, pra ne duhet shohim pak përtej. Unë e thash, unë nuk besoj, do ishte shumë naive nga ana ime, po të thoja që tashmë topi është në anën e Bashkimit Europian. Unë besoj që zhvillimet që do kemi në muajt në vazhdim, do jenë shumë interesante dhe do shikojmë që edhe procesi integrues I Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut do jetë shumë më I shpejtë se nga çajo mendojmë. A mund t'i themi cilat janë këto zhvillime të pritshme, mos të ngrem një mister kështu për ata që po na ndjekin? Shumë çfarë zhvillime shpriten në këto 6 muaj që ne mund t'i konsiderojmë surprizë në këtë moment që flasim? Unë nuk besoj që janë surprizë. Po janë të pritshme, domethënë do të jenë me impakt të gjerë. Sigurisht që po. Unë e thash, kemi 30 vjet që shohim një klasë politike që Çfarë do të presim? Arrestime? Unë nuk e di atë, sepse nuk mund të flas për këto, por shenjat janë. Kemi deklarimin non grata të ish kryeministrit dhe ish presidentit. Kemi një proces për presidentin aktual, I cili do jetë në gjykatën kushtetuese. Do të kemi opozitën në parlament? Sigurisht që po. Do të ndryshoj pak balancat e të bërit Opozita duhet të jetë në parlament, por unë e shoh që zhvillimet e ardhshme politike në Shqipëri, jo të largëta, por të afërta, do jenë shumë pozitive për qytetarët e këtij vendi. Ndryshim klasash politike, ndryshim elitash? Pastrim të politikës shqiptare nga elementet e korruptuar që është shprehur më shumë se kur në njëherë, është artikuluar shumë qartë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jo më largë se disa 20 ditë fiks për para, presidenti Biden ka futur në dekretin për goditjen e atyre që shkaktojnë trazira dhe pengojnë rrugën integruse të vendeve të Ballkanit perëndimor, jo vetëm ish vendet e Jugosllavisë, por edhe Shqipërinë. Çka është një shenjë shumë domethënse për zhvillimet që do vinë. Unë nuk besoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një problem që me një telefon të marrin Sofjen dhe Sofjat mos I përgjigjet Shtetet Bashkuara të Amerikës. Nuk besoj që Sofja nuk do I përgjigjet Berlinit, Brukselit apo Parisit për mos integrimin, sepse siç e thash në fillim, këto janë strategji afatgjata. Ato kanë investuar shumë gjatë në këto vende dhe tashmë ka ardhur momenti kur këto vende nuk mund të jenë më pengiskaluarës dhe I vendeve që janë jo dashamirëse me perëndimin. Me sa po kuptoj, dhe me thënë, shtyrja e momentit për dhënjën e një date për nisjen e tryezës ndërqeveritare për vazhdimin e negociatave dhe për hapjen e negociatave, është një agent e Bashkimit Europian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të realizuar edhe apo për të pritur edhe disa zhvillime të tjera, të paktën nga Shqipëria dhe për ta konsideruar të kompletuar gjithë këtë aspektin e reformimit të klasës politike dhe të realitetit institucional në Shqipëri, apo jo? Unë besoj që po. Në kjo është pak a shumë e që pritet apo çfarë mund të mendoj BE-ja dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në lidhje me këtë çështje? Unë besoj që është e tillë. Nuk kemi, kjo është një pretekst, siç e thash, kushdo do ngrihej në këmbë dhe do zbatonte një telefon nga këto, nga kryeqendrat e vendimmarrjes në Europë dhe në botë, dhe aq më shumë kur flitet për vende që janë në një proces shumë intensiv gjeopolitik. Duhet kemi parasysh që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Europian janë tashmë përballë disa sfidave shumë të rëndësishme dhe duhet jemi qartë që ndërhyrja e palëve të treta në vendet si Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut është një nga pikat sfidat më të rëndësishme që ka perëndimin në përgjithësi Bashkimi Europian për dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe unë nuk besoj që ato do e lejnë këtë thjesht për disa trille të momentit të Sofjes zyrtare. Të kuptoj.
Megjithatë, edhe gjatë konferencës në Luksemburg, ku nuk u arrit një marrëveshje për të dhënë një datë për vendet tona, ka pasur edhe deklarata. Gjermania, për shembull, ka deklaruar se çështjet bilaterale duhet të zgjidhen në mënyrë bilaterale. Do të thotë çdo problem që mund të ketë Maqedonia e Veriut me Bullgarinë apo respektivisht në raste të tjera, nuk ka pse të përfshihet edhe Shqipëria. Mendoni që ka diskutime dhe ka debate që nuk kanë mbritur deri tek ne në lidhje me këtë vendimarrje? Shiko, këtu flasim për, kjo është gjuha diplomatike, pra Gjermania në këtë rast vetë me gjuhë diplomatike. Jo se nuk është dakord me agendën përgjithësi. Jo, ajo është krejtësisht dakord dhe është një ndër lojtarët kryesor të kësaj agende. Por, Gjermania është në këtë rast tregon diplomacinë e saj. Ne kishim para disa ditëve vendimin e Holandës për dhënjën e pos për Shqipëri. Holanda që ka qenë shumë skeptike për vendin tonë, gjithmonë, të pak të në vitet e fundit. Në proceset europiane, integruse europiane, holandezët quen djemët e këqi të Gjermanisë. Dhe kur do Gjermania të bëjë një veprim, por të mos dali vetë, përdor rrugën tjetër. Pra janë të njohura këto në skenën europiane dhe botërore, këto lodra diplomatike. Prandaj, nuk duhet ta shohim shumë ngushtë pretekst. Mu më duket shumë naive. Kjo është pikpamja ime. Megjithatë, kur kemi analizuar ditët e fundit, kur do të ishte shansi i radhës për vendet tona për të marrë një datë për tryezën ndërqeveritare? Data e radhës kanë menduar që është tetor, edhe në gjithë zhvillimet që priten në tetor. E mendon që do të jetë kaq afër marrja e një date apo edhe në tetor ne nuk mund të presim gjë, por duhet të mbushet gjithë ky cikli 6 mujor, edhe të priten gjithë këto zhvillime që ju mendoni që janë në agjend të BE-së të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të marrë pastaj një drejtim të qartë integrimi i vendeve tona? Unë besoj shumë që Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut janë tashmë pjesë e perëndimit. Kjo është e para. E dyta, duhet të themi me siguri që duke u bazuar dhe tek thënia deklarata e sotme e komisionerit për zgjerim Oliver Vaherli, ne duhet të jemi optimist për datën e ardhshme që do besoj që do jetë brenda këtij viti. Brenda këtij viti, por jo në tetor. Nuk mund ta them, është afër tetorit. Nuk mund ta them, por brenda këtij viti është data. Por ajo çfarë duhet kemi ne parasysh është që a jemi ne të përgatitur në momentin kur do hapet, kur ato do na hapin rrugën. Sepse, shiko, procesi i integrimit ka sjell edhe shumë shembuj shumë të rëndësishëm. Për shembull, rasti i Estonisë është një shembull fantastik. Estonia nuk ishte e përgatitur, plus që kishte edhe problematika gjeopolitike të saj, të brendshme të saj. Duhet kujtoj këtu që Estonia është një vend që ka dalë nga ish bashkimi sovjetik dhe ka një problematik me minoritetin rusfolës në vend. Dhe Estonia ishte një vend që tha, ne nuk duhet të bëjmë negociata, bëjni ju, ne do të pranojmë si të na e sillni ju. Pra, a jemi ne të gatshëm të bëjmë një sakrificë tillë thjesht për të qenë pjesë e familjes europiane? I takon politikës shqiptare në momentin kur do hapen negociatat për të thënë fjalën për këtë çështje. Mendon që do të ketë bashkëpunim? Dhe këtu e kanë fjalën midis qeverisë dhe opozitës, midis pozitës dhe opozitës, kryesisht në parlament, duke marrë parasysh gjithë kontekstin historik në të cilat është zhvilluar gjithë kjo rruga e mundimshme e Shqipërisë drejt Bashkimit Europian, po të marrim parasysh mënyrën si kanë bashkëpunuar ose mos bashkëpunuar palët politike. Duhet kemi parasysh që gjitha ato sa thamë më sipër, duke filluar që nga ato vendimet për non grata, shkarkimi i presidentit nga parlamenti dhe vazhdimi i procesit në gjykatën kushtetuese, dekreti i presidentit Biden për datës 3 qershor, janë vendime që janë shkojnë në veshin e politikës shqiptare, jo vetëm, edhe të pjesëve tjera, të shteteve tjera. E lidhi me zhvillimin e ndërkombëtarve në qasjen e Shqipërisë këtë historinë e presidentit në gjykatën kushtetuese, se duket më shumë si një politike brëndshme shqiptare. Mendoni që ka ndikim? Unë nuk besoj. Nuk beson. Nuk besoj që është problematike brëndshme. Dhe du t'ju kujtoj këtu një rast në fushatën elektorale.
Edi Rama I qoj një mesaj shumë të pastër I lirmetës nga Poliçanim duket apo nga Qorovoda, nuk e di, po ishte në një shesh aty, po fliste, po bënte fushatën elektorale. Dhe I tha unë ngrej këtë gotra kitha për shëndetin e lirmetës. Dhe unë e shoh që kjo nuk ishte, kjo ishte një mesaj që... Presion. Jo, jo, kjo ishte një mesaj, nuk e ke nga unë këtë që I po të ndodhe, ke nga tjerët. E kuptaj, që do të thot edhe kërkesën për shkarkimin e ti, me siguri nuk kuptohet konteksti që, që ju shikoni nuk e ka pasur nga qeveria, por ndoshta... Unë nuk e besoj. Që e ka pasur nga qeveria. Nuk e besoj që e ka pasur nga qeveria. Që do të thot gjykata kushtetuese, që është pjesë e kësaj reformës në drejtësi, nuk kupolen e shteteve të bashkuara të Amerikës. Çfarë vendimi do të marri për historinë e presidentit? Unë nuk mund të paragjykoj vendimin e gjykatës kushtetuese, por duhet jemi të qartë për diçka. Si që thash edhe në fillim, janë strategji shumë, shumë afatgjate. Duhet ta mendojmë edhe këtë. Nuk kemi diçka sot për nesër. Në pritje të zhvillimeve të reja, do të presim fundin e gushtit, fillimin e shtatorit, për të parë si do të jetë jeta politike në Shqipëri me parlamentin, me konfigurimin e ri, por edhe këto zhvillimet e pritshme që kanë të bëjnë me politikën e brendshme dhe me reformat, po sigurisht edhe me datat e mundshme që presim të na japë Bashkimi Europian. Të falenderoj për analizën sot. Faleminderit ju.